Kush më tregon si quhen këto makaronat italiane? Unë s'i kam përgatitur asnjëherë dhe është hera e parë. Dhe si herë e parë dolën shumë të shijshme. Dhe meqë jemi tek receta italiane, kam një mesazh për të gjithë ju gra ose vajza që jetoni në Itali dhe doni një punë me orare fleksibël që ta bëni nga shtëpia ose nga kudo që të jeni, dëgjojeni këtë video deri në fund. Unë punoj në një kompani amerikane që quhet Forever Living. Kjo kompani të jep mundësinë ta fillosh me zero investim këtë punë ose duke investuar pak që të kalosh direkt në një kualifikim. Çfarë përfiton ti nëse regjistrohesh me Start Pakon? 30% ulje nga produktet që blen, 30% fitim nga shitjet që bën. Ke të drejtë të bësh antarësime nga e gjithë bota që të krijosh ekipin tënd. Pakon e merr me ofertë dhe ke të drejtë ta paguash edhe me këste mujore. Por mund të regjistrohesh edhe me zero investim dhe të punosh vetë që t'i arrish ato pikë që të arrish kualifikimin e 30%. Dhe ky është kualifikimi më i ulët, pra 30%, sepse nëse ti do punosh shumë, sigurisht që do paguash dhe do marrësh më shumë përqindje.